Në stan tërk të Mitrovicës, këti objekti banesor do t'i shtohen 17 familje. Ato u përruan këtë premte nga kreu i kuvendit Kadri Veseli. Veç kryekuvendarit, në përurimin e banesës sociale për banorët e Stantërkut, mori pjesë edhe ministri i punës dhe mirëqenjes sociale Skender Reqica dhe kryetari Mitrovicës Agim Batiri. Dhe zotohen para jush dhe para gjithë qytetarëve që mbrenda këti mandati nuk do lëmë familje pas trembi kokë. Nuk do lëmë familje, nuk do të lëmë fëmijë që nuk do ta kenë strehimin shtëpiak dhe familjarë. Për 17 familjet që do të jenë përfituese të banesave, Komuna Mitrovicës ka themeluar një komision verifikues. Brenda dy javëve çdo qytetari që do të jetë përfitues për 17 familje do t'i merr çelësat. Ndoqse nuk e din se a do të jenë përfitues, të lumtur u pan edhe banorët. Faleminderit për tyne. Nuk i kanë hongër fjallë, që ka nga ka thonë Kadri Veseli nga ka dalë. Për shumë vite, banorët e këtoshëm kanë jetuar në këto objekte të cilat nuk i plotësojnë kushtet elementare për jetesë.